socialistë dhe mbetën pritje të votave për amnistin penale. Demokratët e Bashës denoncuan nga Selia marrëveshjen e normalitetit me rithemelim. Pas e tij më është gjata për dosjen e sterilizimit në shëndetësi, akuza e SPAK për Ilir Beqajn është ajo e shpërdorimit të detyrës. Ish-ministri i shëndetësisë u ankua për para medias duke e quajtur padrejtësi marrjen e tij të pandehur. Dërgoj Pandehur u mor Leonard Hide, kryebashkiaku socialisti i Libohovës, ai akuzohet se ka shpërdoruar detyrën duke lejuar kultivimin e bimëve narkotike për kundrejt përfitimit, kur ishte shef krimesh në Gjirokastër. Ka kaluar mbi 30 vite, por banorët e Panahorit pranë Ballshit ende nuk e dinë se çfarë do thot uji në rubinet nga tubacionet e ujësjellësit. Disa me puse dhe të tjerë duke shkuar pranë burimeve përpiqen të sigurojnë elementin bazik të jetës. Heqja dore e demokratëve të rithemelimit nga bojkoti i parlamentit pas marrëveshjes politike me socialistët, majoranca do të tentojë sërish të çojë në parlament amnistin penale, e cila kërkon minimalisht 84 vota. Kjo çështje është diskutuar edhe në mbledhjen e grupit parlamentar socialist në drejtimin e kryeministrit Edi Rama, takim në të cilin ka kërkuar që të futet në seancë plenare vetëm nëse ka garanci për votat e opozitës. I pyetur nga dy CNN, ministri i drejtësisë tha që amnistia nuk do të jetë në seancën e sejntes të 21 marsit. Sipas rregullores, javën e ardhshme nuk do të ketë seancë, pasi është java e gjelbër, çka do thotë që amnistia mund të shtyhet për në prill. Dakordsinë me Gazben Bardhin, deputetët socialistëve u shpjegoi Bledi Çuçi, ndërsa Rama foli për organizimin e partisë. Komisionet parlamentare dëgjuan këtë të hënë edhe zërat e opozitarëve, marrëveshja nëpërmjet majorancës dhe rithemelimit për të rikthyer normalitetin dhe efektet e para, ku në komisione u rikthyer debati dhe jo përplasja fizike. Marrëveshja e dakordsuar pas ditën e 15 marsit filloi zbatimin këtë të hënë. Opozita ju drejtua karrijeve që kishte lënë poshtë në komisionet parlamentare për të rifilluar atë që kishte lënë në mes 6 muaj më parë, debatin kundër majorancës. Por marrëveshja arritur nuk i ka kënaqur të gjitha palët. Madje mërinë e këtij akti kishte brenda vetë opozitarëve. Për mua është një fake i pasër, pse? Sepse kjo ishte loja. Marrëveshja u bën Tiranë, ty mi plasë Sazan. Mbledhja e Komisionit të Ligjeve dëshmoi mallin që opozitarët kishin krijuar gjatë këtyre muajve të mosbindjes civile, pasi për 200 minuta diskutuan një rendite që në të shkuarën kalonte në më pak se një orë. Po pse kërceni mo? Ne ju dëgjojmë mo. Ore shumë miq që keni ardhur, se do debatojmë. Shumë miq që keni ardhur, se do debatojmë. Shumë mirë keni bër. Por ama të debatojmë me gjëra konkrete. Se nuk kemi fasadë incineratorëve siç ju vazhdimisht keni qenë, ju ka marrë me autobus, ju çun atje që mos shihej mali i korrupsionit që fshihet mbrapa ti. Ky është dallimi midis nesh dhe jush. Unë e kuptoj që do t'ju duhet pa kohë që të përshtaten në modalitetet e një debati parlamentar, sepse normal që vi nga një aksion opozitar që ka ndodhur në rrugicë. Ju si grup parlamentar bëni aksione për të fshehë malin e korrupsionit, ne bëjmë aksione për denoncuar korrupsionin. Ky debat u zhvillua për aktin normativ të qeverisë që ndryshoi buxhetin e vitit 2024, të cilin opozita e votoi kundër dhe majoranca dha kartonët jeshil për t'ia përcjellë seancës plenare për votim. Ndërsa jashtë këtij debati 200 minutësh, qëndruan demokratët e Lulzim Bashës, të cilët duket se nisën mosbindjen e tyre civile, pasi opozitën konstruktive nisi ta bëjë rithemelimi. Demokratët e Lulzim Bashës ndiqnin rregullisht mbledhjet online të kuvendit, por nuk u bën pjesë këtë herë e komisioneve parlamentare në ditën kur kuvendi u rikthye në normalitet. Engeleta Libeaj denoncoi nga Selia atë që i quajti marrëveshje okulte mes majorancës dhe opozitës, që sipas tij shkon në dëm të interesave të qytetarëve. Tashmë nga kjo marrëveshje ende okulte, ajo se çfarë di publiku është fakti që janë marrë një apo dy komisione hetimore, interesi publik i cilve duket që nuk është ai që publiku kërkon. Arritja e parë e hidhur më e madhe e kësaj marrëveshje hipokrite, e kësaj betejë të rrem është pikërisht sakrifikimi i reformës zgjedhore.
Në fakt për opozitën ka një kosto të madhe. Fakti është që opozita ka humbur atë që ka qenë garancia më e madhe e saj, e drejta e vetos. Sakrifikimi më i madh është mohimi i kthimit të Shqipërisë në një zonë zgjedhore, duke ruajtur këtë sistem, duke ndarë Shqipërinë në këto 12 çifligje elektorale. I fituari i madh është Edi Rama, i cili vetëm prej këtij sistemi garanton në tavolinë më së paku 6 mandate. Ishte e udhës sot që të paktën në Komisionin e Ligjeve të kërkohej cila është kjo platformë, cili është kjo mekanizëm, cila është kjo kompetencë që opozita ka për të garantuar së pari listët e hapura, nëse po, për të garantuar Shqipërinë një zonë, për t'ia hequr primin Ramës 6 mandate që merr tavolinë, cili është mekanizmi që garanton sot për ta bërë efektive pasi viti votën e diasporës, cili është mekanizmi për ta ruajtur të paprekur ligjin e dekriminalizimit. Spaka nisi javën me Ilir Beqajin, të cilit si ish ministri i Shëndetësisë i komunikoi akuzën e shpërdorimit të detyrës gjatë procedurave për dhënien me koncesion të sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale me një vlerë prej gati 100 milion euro. Ish ministri i Shëndetësisë do të gjykohet me të njëjtën masë, atë të detyrimit me paraqitje dhe ndalimit për të dalë jashtë vendit. Ish ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj është zyrtarisht i pandehur për dosjen e sterilizimit. Akuza e shpërdorimit të detyrës ju komunikua këtë të hënë kur u paraqit në prokurorinë e posaçme. Pas daljes ish ministri hodhi akuza ndaj prokurorisë, e cila sipas tij nuk ka bërë siç duhet hetimin. Spari unë vetë do të thoja që SPAK duhet të kishte filluar vlerësimin e punës time dhe hetimin e punës time me përmbushjen e detyrimeve të kushtetutës dhe të ligjit kujdesit shëndetësor, sepse garantimin e kujdesit shëndetësor të barabart për gjithë shqiptarët nga veriu në jug, unë kam patur edhe detyrim edhe mision. A i mbrojti koncensionin e sterilizimit duke thënë se 425.000 shqiptar janë operuar në kushtet të sigurta, ndërsa tha se të vërtetën e ti do e balafaqoj në gjukatën e posaqme. Prokuroria në 50 muaj nuk ja doli të hetoj dy element kryesor që ka një proces sterilizimi. Uljen e ditë qëndrimit të pacientëve në spital dhe uljen e ditëve të përdorimit të antibiotikëve në spital. Nëse do këshin bërë këtë vlerësim, që ne do kërkojmë të bëhet, atëhere konvertimi këtyr kursimeve në para do të nxjerrë me të vërtet një proces në përfitim për financat publike dhe për xhepat e qytetarëve. Të vërtetën time do të përballoj në gjykat, ku besoj se do të dalë e vërteta e përfitime që kanë patur gjithë shqiptarët nga ky proces sterilizimi. Beqaj do të jetë në bankën e të akuzuarve së bashku me ish zëvendësin e tij në Ministrinë e Shëndetësisë Klodian Riepaj dhe biznesmenin Ilir Rapaj që mori koncensionin e sterilizimit, të dy në burg që prej gushtit të vitit të kaluar. Zëvendës ministri akuzohet për shpërdorim detyre, ndërsa biznesmeni për mashtrim. Në gjykim do të shkojnë dhe 6 ish zyrtarë të Ministrisë së Shëndetësisë, të cilët kanë qenë anëtarë të komisionit të tenderit të sterilizimit. SPA ka dyshime për shkelje në procesin e koncensionit të sterilizimit me vlerë 100 milion euro dhe afat 10 vjeçar të fituar nga biznesmeni Rapaj. Prokuroria thot se në dhënien e koncensionit të akuzuarit nuk kanë respektuar ligjin dhe kanë shpërduruar detyrën, ndërkohë që sipas akuzës Ilir Beqaj ka pasur njohje dhe miqësi të fortë me biznesmenin. Leonard Hide, kryetari i bashkisë së Libovës, është marrë i pandehur nga prokuroria e posaçme për shpërdorim detyre. Sipas hetimeve, në vitin 2021, kur Hida mbante detyrën e shefit krimeve në komisariatin e Gjirokastrës, ka lejuar kultivimin e kanabisit. Kryetari i bashkisë së Libovës, Leonard Hide, u mori pandehur nga SPAK për shpërdorim detyre. Kjo nuk ka të bëjë me postin e tij si kryetar bashkie, por për kohën kur Hide mbante detyrën e shefit të krimeve në policinë e Gjirokastrës, ku dyshohet se ka lejuar kultivimin e bimve narkotike përkundrejt përfitimit. Ai u paraqit në seancë në gjykatën e posaçme, ndërsa u shprehi i gatshëm të largohet nga detyra nëse do të jetë nevojshme. Patjetër, nëse do duhet, po. Nëse do duhet, po. Kush merr vendimin për të larguar nga? Vetëm. Do largoni nga zyra kryetar bashkisë për të përballur me drejtësinë? Pas bëhet fjalë. Faleminderit. Lutem.
i depoetoi nga Prokuroria e Gjirokastrës, por pasi mori detyrën e kryetarit të bashkisë, kjo prokurori ja kaloi dosjen SPAK, e cila e dërgoi për gjykim. Pas kalimit për kompetencë tek SPAK, i dosjes hetimore për shpërthimin me pasojat të rënda në biznesin e deputetit Bujar Çela, këtë të hënë, prokuroria e posaçme ka zbritur në GJKO kërkesën për rivlerësim të masave që ka caktuar gjykata e Fierit. Shumica e personave që u është ngritur akuza janë pa mas sigurie, përveç asaj të pezullimit nga detyra, ndërsa i vetmi që u arrestua është Leonard Gjini, kompania e cilit kishte marrë përsi për punimet. Të paktën deri në këtë fazë nuk ka akuzë zyrtare ndaj deputetit nga ana e SPAK apo ndonjë kërkesë të bërë të njohur drejtuar kuvendit. Prokuroria e Fierit pretendoi se ka element të veprës penale edhe nga deputeti socialist dhe për këtë arsye shpallën moskompetencë. Berin Këllici vjoj denoncimet sa i përket çështjes së inceneratorëve, sipas tij paratë publike kanë kaluar jashtë Shqipërisë nëpërmjet kompanive të Klodian Zotos. Këllici deklaroi se këto fonde janë harratsh për klanin mafioz të Ndragetës në Itali. Ai kërkoi SPAK që të zgjohet dhe të veprojë. Sipas kartelës së furnitorëve të kompanisë ITS SHPK në pronësi të Klodian Zotos, janë kryer 3 pagesa për një subjekt në Itali, me një vlerë totale rreth 360.000 euro. Këto para janë transferuar subjektit IMR Reftratari SRL. Nga një kontroll i thjesht në Google, rezulton se kjo kompani është në pronësi të një shtetasi shqiptar të quajtur Gzim Guga. Si pas qëndrës kombëtare të biznesit, rezulton se në nëntor të vitit 2022, Gzim Guga, përfituesi në Itali i pagesave nga Klodian Zotor, së bashku me Ilir Deden dhe Mirsada Gugën, kanë regjistruar kompaninë e punësimit dhe konsulencës MIG Agency SHPK. Në vitin 2020, prokurorët italianë i kanë dërguar homologëve shqiptar ndër të tjera informacion për shtetasin Ilir Dedja, i datëlindjes 2 shtator 1969, për dyshime se pastron parat për klanin mafioz Ndragheta, si dhe informacion që shtetasi Klodian Zoto është ndaluar në një aeroport në Itali dhe janë sekuestruar 22.650 euro. Edhe pse këta shtetas ishin nën hetim, organet lizbatuese nuk i kanë ndaluar të transferojnë shuma të konsiderueshme parash. SPAK duhet të zgjohet me njëherë nga gjumi letargjik, pasi po bën pis jo vetëm veten, por të gjithë reformën aq të shpresuar të drejtësisë. Bashkimi Evropian thekson se do t'ju bëj presion Kosovës dhe Serbisë për të zbatuar marrëveshjen e normalizimit dhe aneksin e zbatimit të Ohrit një vit nga pranimi verbal i saj. Krye diplomati Evropian Josep Borrell shprehu zhgënjimin për mungesën e përparimit në të drejtim dhe paralajmëron për pasojë. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, ka folur lidhur me zbatimin e marrëveshjes së normalizimit dhe aneksit të Ohrit një vit nga pranimin Maqedonisë së Veriut. Ajo e konsideron të nevojshëm implementimin, ndërsa ka zbuluar detaje të reja lidhur me ujdinë e paraqitur nga Bashkimi Evropian. Presidenti ja kërkoi një plan për zbatimin e plot dhe të pakushtëzuar të marrëveshjes së normalizimit, ndërsa akuzoi Serbinë si një palë që shkel vazhdimisht atë. Zonja Osmani bëri të ditur se një plan konkret për zbatimin e ujdisë është duke u ndërtuar aktualisht dhe se ka refuzuar një të tillë të paraqitur nga ndërmjetësuesi Lajçak, pasi favorizonte vetëm Serbinë. Unë si presidente kam qenë kundër një plani që u propozua nga ndërmjetësit, sepse ka parashikuar që shumica e përfitimet që i ka Serbia nga ky plan të jenë në fillim të zbatimit, kurse ato të Kosovës të vinë më pas, nënvizoi presidentja gjatë një vizite në Lipjan. Operatori i shpërndarjes energjisë elektrike së bashku me bizneset e prodhimit të bukës dhe pasticerit si janë dakordsuar për tarifat e reja të faturimit të energjisë elektrike. Nga 7.6 deri në 12 lek për kilovator do të detyrohen të paguajnë këto biznesen në bazë të konsumit që kryejnë. Jo me njëjtë çmim për prodhimet e bukës, brumrave, por dhe ëmbëlsirave, furrat dhe pasticerit do të paguajnë tarifa të reja të energjisë elektrike në bazë të konsumit që kryejnë. Ministre Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku deklaroi se ky vendim është dakordsuar së bashku me grupet e interesit. Furrat e bukës konsumojnë pra rreth 66 milion kilovator në vit. Pra është një nga konsumatorët më të rëndësishëm që ne kemi të lidhur në sistemin tonë dhe nga ana tjetër
ka qenë gjithmonë një debat i hapur pa një zgjidhje permanente që do të sigurisht akomodonte edhe nevojën e shoqatës tuaj, por nga ana tjetër nuk do të dëmtoje dhe jo sheja. Në bazë të shërbimit që ofrojnë, bizneset e furave të bukës, por dhe pasticërit, do të paguajnë tarifa nga 7.6 lekë për kilovator deri në 12 lekë për kilovator. Sot ne vim me një propozim që ka 3 çmime. Ka një çmim që është 7.6 lekë për kilovator, që është vetëm për ato subjekte që kanë vetëm furë buke, asgjë tjetër. Kemi një çmim 9.5 lekë që është për ato ambiente që kanë furra buke, por që kanë dhe aktivitete pak më të integruara, siç mund të jenë shitja e pasticërisë apo edhe e produkteve të tjera të brumrave. Dhe kemi një çmim tjetër që është 12 lekë, që është për ato ambiente që janë më të zgjeruara, që kanë përfshirjen edhe të bar dhe kafes. Teksa ndër vite kanë kundërshtuar çmimet e paguara, kryetari i shoqatës së furrave të bukës deklaroi se bizneset janë dakord me vendimin e ri. Për ato që ato fasha që i përgjigjen kushteve konkrete të furrave të bukës dhe të pasticërive në terren, kemi bërë dhe propozim konkret, edhe tashti vjen puna me besimin që kemi të kjo, që kjo punë të marrë një zgjidhje përfundimtare. Janë rreth 4.000 furra bukës sipas kësaj shoqate, që e paguajnë energjinë elektrike me çmim preferencial prej 7.6 lekë për kilovator. Nga viti i ardhshëm, qeveria do të dyfishoj fondin për pagat në bashki, kjo për të ngushtuar hendekun mes pagave të atyre që punojnë ministri dhe detyrim me ata në pushtetin vendor. Por ekspertët thonë se nuk është kjo rruga e duhur për të bërë bashkitë efektive në zhvillimin e territorit të tyre. Hendeku në paga nuk po thellohet vetëm mes shtetit e privatit, por edhe brenda administratës publike. Rrogat e atyre që punojnë në ministri e drejtori po rriten më shpejt se ata në bashki. Ndaj, për të ngushtuar hendekun në dy pushtetet qendrore vendor, nga viti i ardhshëm qeveria do të dyfishoj fondin për pagat në bashki. Nga më pak se 1.5 miliard lekë të vit, transferta e pakushtëzuar sektoriale për rritjen e nivelit të pagave do të zgjerohet në gati 2.7 miliard lekë. Përdorimi i instrumentin transfertës pa kushtëzuar apo të kushtëzuar për këtë qëllim nuk është i përshtatshëm. Transferta e pakushtëzuar është një instrument për të financuar nevojën për shpenzime të bashkive për ushtrimin e funksioneve dhe jo për financimin e rritjes pagave, sepse kjo e bën një instrument shumë të sulmueshëm dhe del jashtë qëllimit për cilin ajo është vendosur dhe mënyra se si shndërtuar formula e transfertës së pakushtëzuar ty të thotë që ky nuk është një instrument për të rritur pagat. Veç prishjes së formulës, rritja e transfertës së pakushtëzuar për pagat, për ekspert të financave vendore, rrezikon të shkatërrojë edhe autonominë e bashkive. Automatikisht po i kthejmë bashkitë në agjensitë të qeverisë qendrore. Bashkitë kanë autonominë e vetë dhe kjo është e shenjtë. Ne kemi shumë marrëveshje të nënshkruara, e kemi në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, e kemi në ligjin 139 për vetë qeverisjen vendore që ne e sankcionojmë me zë shumë të lartë autonominë vendore. Në këtë lloj mënyre, duke vendosur, duke futur vendime që pilotohen nga lart, ne praktikisht ham çdo ditë më shumë nga kjo autonomia e bashkive. Të dhënat nga financat vendore tregojnë se mesatarisht një punësuar i kushton aktualisht bashkive gati 57.000 lekë. Për pozicionet të caktuara të nivelit lartë, kosto maksimale rritet edhe në mbi 70.000 lekë. Kanë kaluar mbi 30 vite, por banorët e Panahorit pranë qytetit të Ballshit ende nuk e dinë se çfarë është uvi uji nëpërmjet tubacionit ujësjellësit. Disa me puse dhe të tjerë duke shkuar pranë burimeve përpiqen të sigurojnë elementin bazik të jetës. Këto puse që janë ndërtuar si bunkeret e dikurshëm janë mundësia e vetme e banorëve të Panahorit për të siguruar ujë për larje apo për vaditje. Edhe pse ky fshat ndodhet shumë pranë qytetit të Ballshit, prej më shumë se 3 dekadash në këto banesa nuk ka ardhur asnjë pikë ujë nga sistemi ujësjellësit. Ky element bazik për jetën sigurohet në forma nga më të ndryshmet nga vetë banorët, duke vështirësuar jo vetëm jetesën, por duke rritur edhe kostot. Sa vite ka kjo situatë? Diku prish sistemi. U prish sistemi, u prish edhe pompa atje, se këshim pompa në poshtë, që mili në uzina, në përqenë. Dhe s'ka me të shi. Po ka ko, që s'ka uj. Vete ka marrë njërëzi me forcat e vete. Të mashti me dy pompa në të, në fund të adese, të bishtë latë. Ke fitim? Jo.
Ce temo, ne vetëm që kemi puzi që vin vërdall, për të pirë spiet, për të lara dhe roba si lani si ngjyrë rreu, i ben në robat e bardha. E shkot, uj për të shplardhe, për të vaditu një perime. Fshati, a ka uj? Ka dhe vetë me ne puzi, me ne burim ku ka patur, po këshu, që të bina, si të bina parë në sistemin e parë, jo. Madje një prej banorëve shprehet se mungesa ujit dhe përdorimi i ujërave të pusit apo burimeve pa i kontrolluar rrezikon edhe përhapjen e sëmundjeve. Një zot e di se si do bëhet çështja e ujit. Jetu mos ka të rjetu më të keqe. E kupton? Nuk kemi halle atë, po mund mos të përmbinë një epidemi. Me sëmundje pa. Pas tre dekadash pa ujë, panaori tashmë po përjeton edhe braktisjen e banorëve të dikushëm. Dhe këtë e vërtetojnë jo vetëm rrugët bosh, por edhe banesat e rënuara, apo dyert e kyçura me dryna të ndryshkur. Shumë nderuar, ishte gjithçka për sot, duke qenë për zhvillimet më të fundit, na ndiqni në faqen tonë zyrtare @2cnn.com. Bashkë kemi përfunduar tur, ju pafshi. Nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufijtë e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2CNN Kosova. Perëndimi duhet të ndryshojë qasjen ndaj Ballkanit. S'po nënshkruan, po shkon zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, ti ke bëu pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajnë ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa kriminale janë luftuara në veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet. Çdo mbrëmje. Nga hëna në të premte, në orën 20, ditari Kosova. Në një kohë kur politikë